Ka vite që nxënësit e shkollës Shaban Hashani ankohen për objekt të dëmtuar, për vuajtjet e tyre së shpejti pritet të marrin fund, kjo pasi së shpejti do të rinisin punime tek objekti që nisi të ndërtohet para një kohe. Aty punimet u ndërprejnë për shkak të telasheve me pronën, ndërkaq para disa ditësh, u konfirmua se punimet mund të vazhdojnë. Drejtori arsimit në Feriza, Jafrim Labjani, ka për të ditur se këtë vendeme kanë mirëpritur, pasi është shumë e nevojshme që ai objekt të përfundoj sa më shpejt që do tjetë e mundur. Kjo ka qenë kërkes e kamoq me Ministrinë në fakt e Drejtorisë arsimit, prej ditës kur është ndërprej punimet në shkollën e cilë është duke ndërtuar mbrapa gjimnazit shkencor Kuvendi i Arbrit. Në fakt se këto ditë ne kemi marrë njoftimin nga institucionet kompetente, gjithsesi nga Ministritë e Linjes edhe nga KP-ja, që ne mund të fillojmë punimet në ndërtimin apo në vazhdimin e punimeve të shkollës Shaban Hashani. E mira është që ne pastaj kemi përfunduar të gjitha procedurat të cilat kanë qenë të parapara për të përfunduar, siç është rasti me kompaninë e cila është duke punuar dhe po besojmë që nga dita e nesërme, eventualisht brenda kësaj jave, kompania e cila është kontraktuar nga komuna e Ferizajit do të fillojë punimet dhe po besojmë që shumë shpejt kjo shkollë do të jetë në funksion të realizimit të objektivave tona, gjithsesi të ardhjes së atyre apo transferimit të nxënësve të gjimnazit shoqëror Shaban Hashani në shkollën e re, në mënyrë që edhe aty nxënësve t'i krijojnë kushte të mira, kushte të cilat do të jenë të favorshme për ta dhe kushte të cilat do të mundohen pastaj që bashkëresht me ata nxënës të arrijmë edhe rezultatet e suksesit të cilat vetë tani me kemi si prioritet edhe nisi që si qeveri lokale. Aty pranë këtij objekti nisi të ndërtohet edhe një objekt tjetër që do të jetë i destinuar po ashtu për shkollë, më saktësisht shkollë profesionale. Për atë ende nuk është e qartë se kur apo se si do të vazhdojnë punimet, pasi varet direkt nga Ministria e Arsimit. Janë dy shkolla, ashtu siç e potencuat jo, është edhe shkolla tjetër, shkolla profesionale, shkolla e cila është duke ndërtuar me buxhetin e Ministrisë së Arsimit, do të thotë nuk është në kompetencën tonë. Ne nuk kemi insistuar shumë në atë pjesë e asaj shkolle për shkak se e dim që është procedurë e cila i takon Ministrisë së Arsimit, por po besojmë që ajo shkolla do të jetë në kuadër të këtyre kërkesave që kemi bërë edhe ne, por edhe Ministria e Arsimit, në mënyrë që të fillojmë pastaj edhe në fakt vazhdojmë punimet edhe për përfundimin e asaj shkolle. Jo që shkolla e cila nuk na duhet dhe nuk do të na jini në funksion, por prioriteti ynë është që shkolla Shaban Hashani të bëhet sa më shpejt gati, në mënyrë që ata nxënësit që i kemi në atë shkollë ku janë, t'i heqim sa më shpejt dhe t'i sillim në një shkollë e cila pastaj do t'i krijojë kushtet më të mira dhe më të favorshme për të zhvilluar procesin edukativ arsimor. Komunës ky projekt i ka kushtuar mbi 1.800.000 euro.